E, duke qenë se mëngjesi i sotëm ishte i vrentur dhe natyrisht jemi dorëzuar tani më këtyre rreshjeve të herpashershme apo jotanja, dhe me sa duket e dita e sotme do të jetë pak a shumë e njëjtë si dje apo më ftohtë më shumë. Mëngjes, pjesa më e madhe e rreshjeve ka rënë gjatë natës, gjatë ditës së sotme do kemi luksin të shohim dhe intervale me kthjellime. Megjithatë në pjesën e parë të ditës së sotme ende rreshjet mbeten prezente në pjesën e mirë të territorit shqiptar, janë kryesisht të fokusuara në veri perëndim por edhe në zonat lindore, ndërsa pjesa tjetër e Shqipërisë, kryesisht në zonat jugore, do të ketë rreshje në sasi krejt të pakta. Kjo është e gjithë situata. Vonë pas dite presim një përmirësim të përkohshëm theksori të kushteve të motit në të gjithë vendin, pasi rreshjet jo vetëm sot, por për 3-4 ditë me radhë do të na shoqërojnë në të gjithë territorin shqiptar. Për sa i përket vlerave termike, ka patur një rritje të lehtë të vlerave termike në orët e mëngjesit në të gjithë territorin shqiptar, nga 6 në 14 gradë Celsius luhaten vlerat minimale të mëngjesit të sotëm, pra 5-6 gradë janë vlerat minimale në zonat e thella malore, po përgjithsisht në zonat malore kemi 8 gradë sot, ndërsa 10 deri në 13 gradë janë vlerat e mëngjesit të sotëm në ultësirën perëndimore. Gjatë orëve të mesditës, duke qenë se vranësira do të jenë shumë prezente, rreshtet do të jenë të pakta sikundër e tham nga mesdita dhe në vijim, kemi megjithatë kemi një rënje të lehtë të vlerave termike. Kemi nga 10 deri në 14 gradë Celsius në zonat malore gjatë mesditës së sotme, ndërsa në shtrihen perëndimore termometri i mesditës luhatet nga 17-18 deri në 20 gradë Celsius, një vlerë kjo që pritet në zonat të izoluara të shtrihes perëndimore, sikundër edhe në brigjet jugore të Shqipërisë, do thosha Vlora, nga Vlora deri poshtë në Sarandë. Bregdeti Joni do të ketë këto vlera gjatë ditës së sotme. Era nuk është problematike, e lehtë në territor deri mesatare, her pas here e fort vetëm në hapësira detare. Ky është informacioni i parë për sot. Do jemi pas 30 minutash me informacionin për rajonin e Ballkanit të shohim se si është tabloja, sa shikë rënë dhe a do të ketë përmirësime për ditët në vijim. Malizi, Kosova dhe Maqedonia. Temperatura do të jenë kështu pak a shumë, këto nivele? Kemi thënë që vetëm pas së premtes ne presim që ta ndijmë rënjën e vlerave termike. Ka një rënje sot në mesditë të vlerave termike, një rënje me 1 apo 2 gradë kryesisht në veri, ndërsa pas mesditës së të premtes do të fillojë rënje e temperaturave dhe më theksuar në javën tjetër, megjithatë do kemi edhe dy raste të tjera ku ne do të specifikojmë këtë informacion. Por rreshtet janë kryefjala nga sot deri rreth datës 22-23. Ndroni çfarë pyetje kishit? Po, me kë kishit me mua? Me Tanjën, po. Me Tanjën Michael Jackson? Po, shumë. Shumë ka qenë i bukur. Ne jemi prezi Michael Jackson. Faleminderit. E mirë.